Në këto ditë koronavirusi, ku shumica e njerëzve janë izoluar, pjesa më e madhe kanë betur pa ushqime dhe të ardhura. Syri televizion ditën e sotme ka shkuar në banesën e sajuar të vera Camajt, në besa e shkrimtarit të madhë Martin Camajt. E reja nga shkodra, ndodhet në mëshqirtë fatit, pasi e mbetur punë dhe pse ka trokitur në dyër institucionesh, deri të krye bashkja ku i tira në Serion Veliaj, për sëri as kush nuk është kujtuar për atë dhe familjen e saj. Kena tri jasë si e rinjë shpije me po pa, e pas kur një dojnë imet në fëtër tokës nga as kush. Kam dërtu të të rinjë vilia, të ashtë edhe nërmë i bashkis, ashtë 0, 840, 4, 4 Sot as telefon së ta hapin. Du njën, du vetëm, du vetëm se si mësë mesën rrugë malë dhe mësë mësë më, më, më dësonit. Jo kam dërtu kërë ministrit, kërkëj shtetë të më pagunë qëra në shpiz dhe të hapa rrugat, edhe të më bjenë më Nuk ka moshë është një më bukë thotë dhe tash tash nuk pot, nuk tash janë të mëgën, ku shkoj? 22 vjeqarja shprejt se e ka të pa mundur të mbjetoj në këto kushte dhe ka parela i mëruar se tash mundu të gjej vetë mënyrën për të ushqyër, pasi nuk ka më qfar hun Tash ko arthidi, me mërujt vetë vetën teme, me dollë, më se pytë policijas, nuk këmë banë gjënë, koronavirus mu nuk këmë basen, koronavirus për mu ashtetje shqiptarë. Të më shohin në burg, bilet pak të më e ha. Më së E dëshpëruar vera është prehur se si kam betur më asgjë për të bërë, vetë se për të gjuajtur me kur, drejt bankave, thyër gjamat. Tash do të dal vetë, i mbaj thirë dhe shtetit shqiptarë, nuk kam për të pytë polici, drejtësi, asë kam për të bërë bon vetë, vetë drejta e vetë vetës tashë. Kam për të dalë me thëjë bankat, gurë gjamat e të nëtë. Ta jam, om, do, do, do të bëjë vetë vrasje, Ö, dhe do të, të bëjë jashtë. E mundur prej varfëris, vera të samaj, kërkon ndim urgjente të shtetit, për të kaluar ditët e vështira të karantinës që ka mbyllur vendin gati nga gjdo aktivitet